Çfarë arritët sot zoti Bardhi në parlament, përveç se u përpoqet të bërtiste nga Fortoria për mënyrën si të organizohen punimet e parlamentit? Besoj ju e pat sot në rendin e ditës nuk ishte asgjë të mirë për qytetarët shqiptar, ka kohë që parlamenti për fatkeq është ndërruar një organ që nuk miraton më ligje në dobit qytetarëve të zakonshëm të vendi, por vetëm ligje me porosi në dobit të një grushti njerëzish, për shkak se nuk arritën dot pazaret e tyre e tërhoqën ligjin e amnistis, ku besoj jeni dëshmitar, që nga një projekt ligj humanitar, nga ku do duhet të përfitonin qytetarët në nevoj që ndollen, apo qytetarët e zakonçim që ndollen në burg, apo në procedim penal, e shdërua në një liq për të amnistuar ministra, kryetar bashkish, drejtor të korruptuar të kësaj qeverie. Çka ishte dhe mbetet e papranueshme, madje u tentuan të mashtronin dhe opinionin publik, duke ja fatëruar këtë edhe opozitës. Fatmirësi çështja u sqarua, sot ju pat që ata u tërhoqën nga projekt ligji, që e kishin miratuar në për komisionin një procedur tërsisht jo transparente, dhe që sigurisht në një procedur të tillë dhe pa një konsensus dhe pa një funksionim normal parlamentit nuk mund ketë kur votën e asnjë opozitari. Ligji dytë i miratuar ishte ligji turpshëm i sjelljes emigrantëve në Shqipëri, duke shprehur gjithë vlerësimin dhe mirënjohjen tonë për ndihmën që shteti italian i ka dhënë Shqipërisë dhe shqiptarëve në ditë të vështira. Kjo marrëveshje te kalon pritshmërinë e qytetarëve shqiptar për në raport me këtë marrëdhënie të veçantë që ne kemi me Italinë, sa kohë dëmton interesin publik të Shqipërisë, cënon sigurinë kombëtare të Shqipërisë. Dhe streti dhe më i famshëm ishte ligji për cilën folën edhe kolegët e mi dhe unë nuk dua të ndalem, pra ligji për zonat e mbrojta, ku dhe njëherë planifikohet të glabrohet, të vilet, të nxirret në treg pasurit kombëtare të shqiptarëve. Pa dyshim, seanca e sotme, siç edhe ju e pat, vazhdoi të jetë në jo një seancë normale, sa ko nuk përmbushen kërkesat legjitime të opozitës. Zoti Bardhi, cilët toni votat e PDU-s për marrëveshjen me Italinë, është një divorc me opozitën, pra me është një qëndrim politik, sepse patët edhe një komunikim me zotin Idrizi. Komunikimi me zotin Idrizi është i përditshëm për shkak se ne jemi përveç se koleg edhe shumë miq. Besoj kryetarja e grupit, zonja Doda, ka dhënë shpjegimin e saj mbi atë çështje dhe unë nuk kam asgjë më shumë për të shtuar lidhur me këtë vot. Sigurisht që një parti parlamentare në momente të caktuara mund të marrë vendime të caktuara për të mbështetur apo mos mbështetur një projekt listë caktuar. Pa dyshim do të përgjigjem. Pa dyshim që do të ketë një vlerësim mbi aspektet e tij projektiqe dhe nëse ka argumenta për kundërshtim në gjykatë kushtetuese, do të drejtohemi gjykatës kushtetuese. Sa i takon qenurit në opozitë të gjithë partive opozitare, kam thënë dhe e përsëris se cila parti është e mirëpritur në federatën opozitare, ku pa dyshim PDU-ja ka qenë dhe mbetet një aleat i Partisë Demokratike. Zoti Bardhi, e fortunalur dhe e këtë është pak e paqartë. Më herët në dhjënësi të deklaratave tuaja keni thënë se kushdo që qëndron në opozitë me akte, është i mirëpritur në federatën e opozitës. Sot, zoti Idrizi, qartazi, kemi parë dhe sansat e kaluara që ka qënë në kuvënd, jo për krah opozitës, por të ullu në vëndin e tyre për krah majorancës, ka tërguar një akt, jo opozitarizmit, por i ka dhënë votat qeverisë. Në këto momente, zoti Idrizi, është në opozitë apo jo? Nëse i referojni votimit të sotëm, e përsëris ka patur një shpjegim të koleges Mesila Doda dhe unë nuk kam asgjë për shtuar në raport me këtë çështje.
sigurisht që vlerësimi i tyre ka qenë që do duhet respektohet vendimi i gjykatës kushtetuese dhe kjo është prehur edhe me votën që ju pat në parlament. Besoj që ky votim nuk ndikon në aftësim për të qënë apo mos qënë në opozit. Janë aktet të tjera, është përbalja me Edi Ramën, ajo që ndanë nëse jenë opozit apo nuk jenë opozit. Në këtë këndvështrim, po Lulzim Basha që nuk dha votat për amnistin penale, është opozitar tashmë? Ishte sot në parlament, së pash. Po përdor një njëtin argument si Rama, kush Basha? Jo, jo. Kur fle Basha? Zotë Rama zakonisht pyta për orën, nuk pyta për orën, sepse nuk e besoj ato teorine gjumit, por pyta a ishte apo a ishte, jo nuk e kam ndjekur. Jo, nuk ishte. A ishte apo nuk ishte në parlament, do duhet shkoni, pyesni zotin Basha pse mungoj sot. Faleminderit.